Tuneli Shkopetit, që është pjesë e rrugës nacionale Burrell-Skuraj, tashmë do të jetë i ndriçuar. Pas rreth 60 vitesh nga ndërtimi i tij, ky tunel me një gjatësi prej afro 300 metrash u bë me sistem ndriçimi. Vendosja e ndriçimit të LED në këtë tunel është bërë nga firma Kurum, që ka në administrim dy hidrocentralet, Ulës dhe Shkopet, me kërkesë të kryetarit të bashkisë Mata Gron Malaj. Drejtori i këtyre dy hidrocentraleve, Erin Ndreca, tha se ky investim vjen në kuadër të bashkëpunimit të vazhdueshëm mes kompanisë dhe pushtetit vendor në Mat për të dhënë sadopak kontribut në komunitet. Ndreca shtoi se mirëmbajtja e këtij sistemi ndriçimi, si dhe kostoja e harxhimit, do të mbulohet në vazhdimsi nga vetë kompania Kurum. Kuadër të vijimit të bashkëpunimit të kompanisë Kurum me pushtetin lokal rreth hidrocentraleve Ulës Shkopet, një bashkëpunim që ka vazhduar prej vitesh në fusha të ndryshme siç është arsimi, sporti, kultura apo në investimet që janë më të rëndësishme në shtimin e rasadit peshkut në liçenit të hidrocentralit Ulës Shkopetit. Erdhi dhe investimi i fundit i bërë nga kompania Kurum në bashkëpunim me bashkinë Mat, që t'jemi të sinqert nga një kërkes e bërë nga bashkia Mat, realizuam ndriçimin e këtij tuneli i cili ka vite që ka qenë errësirë. Ndriçimi është realizuar me ndriçues LED të një teknologjie shumë të pastër dhe të qartë, është realizuar komplet nga ana e kompanisë Kurum, ku vlen të theksohet përveç investimit, kompania merë përsivër dhe mirëmbajtjen dhe konsumin që ka ky ndryqim. Ndryqimi është realizuar anësor për shkak sepse nuk mund të bëni tavanor për shkak të lartësisë që kanë kamionat e lartë dhe mund të dëmtonin, dhe ndryqimi është mësë i mjaftueshëm për të pasur një udhëtim komod si gjatë ditës ashtu dhe gjatë natës. Nga ana tjetër, Ndreca tha se kontributi në komunitet nga ana e kompanisë Kurum do të vijojë edhe në të ardhmen.